3, momentet e sportit Top Channel. Ndorim më shpejt se që mendoj. Edhe kjo nuk do të që kuptim pa Alesja Banu. Wow, në mbrëma, Manu. Në versionin drejtoresh bashkije. Pa. Drejtoresh bashkije. Gzim, si duket kjo drejtoresha që kemi sot? Në fakt, unë së pare kam qef të posta drejtoresh e këto, po dhe i thua një gjithë tjetër. Mm. I thash Alesjes, se Alesja ka filluar me na dhënë dorën, u bën disa emisione. Se jep të dorën diku? Nuk e jep të përpara. E bën në kokë. Pra ka ndryshuar. Ke ndryshuar si edhe i thash? Ke ndryshuar bukurinë? Po. Ke ndryshuar i thash edhe përpara pasqyrës tash kë shikon? Thash shikoj një Alesja tjetër tani the edhe vet nuk besoj ku kam qenë. Atëherë ti e merr kën qafë Alesja. Alesja nuk e merr në qafë. Zinzi Ravati! Ai po që shmire vetëm një. Patjetër që po. Ja, e falenderoj Gzimin, por që realisht dhe në qëse se kam dhe ndorë, se kam dhe nga vonesa, qik. Jo se... Mirë që në efeve këtës, ja, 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 se vonojmë. Jo, ka qenë një viti faktikisht, edhe këto trevet e fundit ka qenë gjithmonë kjo tendenca që distanca e tjerë, kështë dojnë, është një arsye. Doktor Tori, Denta në Austria, ja, për të Tori. Mirë, futbolli është e sigur që nuk flokur, po dhe procesi sportiv nuk flokur, edhe 10 ditë që në ndajnë nga eventi më i rëndësishëm ai me ndeshjen me Çekin. Kemi shumë për diskutuar edhe sot si që do të hënë tjetër. Kemi këtu në studio një nga legendat e futbolit shqiptar, Sokol Kushta, mirë se vjen. Filmues, im filmues i flamurtari dhe gjithashtu i komtares. Shumë të nëjësi dhe të kemi sot. Edhe i partizanët. E i partizanët. Ajë sa? Sa të kampion. Si të dashë, këtoj në jasë, sa i madhë është. O Sokol, si kemi sulmin, më sulmin, si e kemi këtë tani, sulmin e Silvinjos. Ma mirë se shdo e rë tjetër. Silvinjos, si duke tjertë, përqe Silvinjos si trener? Ja shpasa. Qa ka kjo që si pas... Shiko, unë kam një shprej që të flasës, kur më baron të eshja të gjithë flasin. Sakt. Por, para shikimet, para në eshjes, i kanë të vështirë shqiptarët, se janë gjithmonë agresivë. Ty trajnerët e fundit kanë sillë një thrym negative të kontarja. Panucci dhe Rea. Erdhen... Rea. Po për Panucci dhe Rea. Rea. Rea, po që si ka e umor vesh? Problemi i rëndërtimit që mund të quaj, se lojtarët ata ishën, ata që nuk tonë të Rea, ata që përshmonë të Panucci, ata janë sot, ata janë lider sot. Do të dhënë, thjesht mungon të një njeri mirë, një trajneri mirë, një psikologi mirë, që të bënde këtë ndërtim, që ne sot po marim të isa frute, që këta të ty në 8 vjetë, 10 vjetë nuk i sotë. Së këllë kërë zakëzim se, është kjo koha që poshtë e lartë, në përca stadiume ka ca personalitetet degraduar në që thojnë një Kosova tërci vërci. Ka vërësish që manipulojnë anë? Degraduar mund tjenë njërës tjerë, po një nga ke figurë kërësore në bëtërore Djokovicin. Po. Që sigurisht që do përdoret nga politika dhe aji. Edhe thoshtë që Kosova është Serbi. Edhe me që kemi këtu Kolin, dhe që ka historinë vetë në atë vëmë, edhe thoshtë mi shokët që mbronë dhe të jezëm, që mund përdoret dhe sportisit. Sa mund thuhet sot, thashe, që goli i Kushës, thonë ata, është golion, nuk është golion. Me Sokol Kushës sot një natë nga to për mështu humbur dhe mështuaruar. Kemi dhe një rrën fishën të përgjëzit sportiv. Lorenz Jemini! Por ama, ka jetë për te i futbolit, Zonjur Zavallani. Jo, i dam baci gazetare sporti, po sigurisht baci za Elora Vëmedor, mos haro më nërsh. Po pra, ka jetë për te futbolit. Po, ajo ka qënë vetëm Adin, edhe nuk po përmën vetëm emri im, nuk ashtë të do. E kemi në radio në atë, kemi të dërguarin special ponarin qdo javë, që që jetë amam, ke vëndë jotë. Dhe mos në akuzo që merim vetëm e futbol. Vetëm e futbol, atë të datem. Dhe mos në akuzo që marim dhe njerë goca këtu që nuk kanë shumë njëri sporti. Jo, këtë nuk e kam bërë. Këtë e tha një ditë të bjeta. Ne duham të afrojmë rinin me sportin. E tha kolegu gazetaris i sportit Tami Kona. A i tha Manushi me goca, tha që nuk kanë shumë informacion të sportit, tha që vishën pa që... Mund t'i lëmë neve njërëzit pa marë informacion të sportit, dhe kjo është vëndi duhur. Pikërish. Ti gjithmonë jenë në shpinë tënde. Procesi sportin pa avokat nuk duke kështë kuptim. Ja dhe jorë në avokatin tonë. Avokat, tre probleme kërësore në dërkomtare. Gjyqe, ndjeke penale, korupcion. Ku ka ndjeke penale? Barcelona. Vetë Barcelona? Vetë Barcelona këtë herë. Nuk kërse është nëjë surprizë e madhe, se nuk është rea parë që të kërë. Tjetër, ku ka korupcion?
Juventusi. Jo tama korrupsion, probleme financiare të radhës. Po për në Shqipëri situatën si e kemi? Fjoll. Më mirë se kaq prishët. Qa kërkoni më shumë nga procesi? Po, s'ka mbaruar. S'ka mbaruar me kaq. S'kemi probleme, do të ka mbaruar me kaq, sepse tifozi special, ai 1 dhe numër 1 i Partizanit, Tan Stoka, vjen sot në shoqërinë e vajzës misterioze. Aty, Manush, janë 6 milion shqiptarë që shohin Top Channel, kanë parë edhe Përputhen dhe Mama Single. Dhe Mamaja Single më e mirë në Shqipëri dhe më e bukur se Çelita nuk e përgjen ndonjëherë. Osh blonjate, me që ne në kombëtare në shqiptare nuk kemi asnjë blonjat përfaqësues, me që kemi edhe të madhin Hol Kushta, që është tur për kombëtare në shqiptare, kam marrë blonjatët, po kemi një blonjatë sa për gjithë shqiptarët. Faleminderit. E di kush është problemi jot? Problemi në shky, që të lash dhe thash ty një gjë të vogël bukur, ti duke ne 10 minuta aty, u familiarizove me Çiljetën dhe shpërtheve të gjithë aspektet. Po mirë, se jeni vetëm zeza sot. Kush ka humbur? Se na han me sy. S'ka humbur asnjëni. Nuk ka humbur asnjëni. Si s'ka humbur asnjëni? Fiton Shqipëria, fiton Top Channel. Haj. Ka u Partizani. Ja, ku jemi dashurish në një proces që e dini partneri i parë është Lazer Uej, një nga ato partnerët që nuk na ndajet kur, vendi për të marrë vetë sigurinë e dur. Në atë rrugë jemi disa prej tyre, il sottoscritto, po dhe të tjerët. Kështu që mos jo ndani, kthehemi pak për kombëtaren Ale, se sa di the 10 ditë, 12 si po di si po ndonon si ushtarët. Po pse është kaq çant kjo? Pse pse so ecën vetë që ndonon të ditët e pushimit. Pse so kolësh kaq, pse na ka kapan ti me këtë kombëtaren tani? Shiko. Qa nga ka bërë, nga ka bërë, ma gjithë? Më kujtoj, shumë kur ishë në të ndeshet e më dha, nuk ishe asë njerë pilet për njerësit e thjeshtë, tifozat. Vinin biroja, drejtorat, ministrat, kështu po ndodhe tani. Njerësit nuk kanë pileta. Asyja është. Po pëse ka dhe tani biro? Po ka biro, po biroja. Qa tjetër? Biro për vërteti. Qa biroja është kjo? Biro dhe me pare. Asyja është vetëm një. Që Shqipëria është më afër se kurdo herë tjetër afër finales. Dhe kjo ka sjell një dyndje të madhe. Njerëzish mbarë kombëtar, jo vetëm shqiptar. Dhe nuk po gjejnë dot bileta. A ka bilet Kol Kushta sot? Jo. Ja. Keni bërë 30 ndeshje me kombëtaren, 10 gola. Mi tisë shumë gjëra vetë mira, ka dhe gabime. Ne i kemi propozuar Armandos, i se Armando ka qenë jashtë të ko. Njerëzit janë afër Armandos, së të merët dhe me bileta Armando. Duhet ta kishën parasysh që një grup njerëzish, se të gjithë thonë që kemi los, po të paktën ata që janë 25 ndeshje. Çdo kombëtare në Evropë i ka një pjesë prej 70 vetash. Që kanë për nëmbi 25 pëshonë në Shqipëri, në deshe, me kontare. Duhet kënë një vënd, jo bilet, një vënd. Po, në deri, me gjitha të nuk karënësi. Me, kjo, së kërë kushta, më falë, shulku mund të mërësh me këtë situatë. Këta duhet të kënë në gjdo në deshe, koli, jo të kjo. Se gjdo në deshe duhet të kënë fesën. Në qofë se në qofë, ne kemi, i kemi sën Armatos një den ton. Lojtarët që kanë një reputacion në ekipin kombëtar, mbi 25 ndeshje, duhet të kenë një vend në stadion, pa bilet, me akreditime, me akreditime. Ose të faktën, është gjerë më normale. Ose t'ishte një numër ndoshtë edhe më i reduktuar, se në fakt, po t'yshe saj liste, se kam qartë një. Po të themon... Po protokolli i federatës duhet të bëmë një si kjo. Po të themon, që po të fështë si kusht, janë shumë pak. Po? Janë shumë pak dhe është normale që këta lojtarë kanë sjellë këto brezat janë sot në përmjet ndeshjeve, në përmjet mendimeve. Janë shumë gjëra që si pasoj e këtyre kanë aktuar sot. Iftuar ti për të parë në ndeshjet kombëtare në njërë stadium? Po isha me Moldavin. Po iftuar, do me thënë tëftuar nga zyrtarët? Në uvion i paftuar. Do me thënë, jo, ka disa raste ku dhe kaftesa që mos të... Shiko,
unë i paftuar nuk vetë në asë i vëndë. Se diskutoj, jo. Se diskutoj. Vetë në shpitime vetë i paftuar. Po edhe në stadium ju jo, shpituar jeni. Jo, së vetë i paftuar. Jo, ka një protokoll atje është vërtet. Po. Tani, gjërat normale në jetë janë me respekt. Mua shumë erë më kanë ofruar bilet dhe kam ardhë me kënajsi. Do vi prapë me kënajsi. Televizorin në shpije kanë të madhë. E shkoj bukur. E shkoj me qëtësi. Nga smerit dhe i qikë përgjësi. Jam në kaluar bëri kompjuterin i trepë fezës, bëri formacionin historik, po e bëri në bazë të inteligencës artificiale. Ti e këtë gjukë që kjo jo, gjukë. Jo, inteligencë artificiale që bërë zëgjë. Në sulm kështë përcaktuar për naskën, panajot pano, dhe dikë mi disë shuq balgjinit apo ti dibrës. Ti dibrës. Êshtë inteligencë artificiale, edhe merë rolet jo shumë përcaktuar se kompjuter është. Êshtë tre vëdhe, është magjik, por i kakë. Kompjuteri s'kam vikë. Tani, më jep një treshe sulmi shqiptari historike të Sokol Kushtës. Dhe pasaj të putë të qikëzimin. Shiko, kur të thash që kompjuteri nuk kam mik, është ka një arsye pse futë dhe natë statistikat dhe nëzirë pa të shirë. Se këtu ka njerës që kanë të shirë për shumëll periudhën e Loro Boricit, ca të Panajot Panos, ca të Shyq Balqinit, ca të Sokolit, ca të Iksit. Kështu që kompjuteri nëzirë pa... Ma e bëjë të reshësulmi. Perfekte, si pas Sokol Kushtës, jo kompjuter, këtu me emocione. Unë të vje Panajotin. Oho. Për naskën. Po. Nuk e disa ka për me komptaren, po. I vurit, kompjuter i vurit të dyja këto. I treti, këto është të tret? Loro Boricin. Loro Boricin. Wow! Sokol Kushta, përbys inteligencë në rizjale. Pyte e fundit që ka lidhje. Këtë do vinte në sulm Sokol Kushta, në rrasë e kemi në dispozicion. Brojën, 100%, gjithë të ekipi, grupin tonë të letarë, i kemi gjithë të pa dëmtuar. Me këtë do luaj në sulm të kontale shqiptare, ti, po t'ishtë dërë nere. Dite me qekin, ta zëme ke gjithë format, gjithë grupin. Me stilin që kam qenë unë përshëmbo, do janë një qëndër shëmbo stilartë. Kush mund t'ishte? Si kaldeshi. Edhe daku, kemi dhe daku. Këtë ozgjide, këtë ozgjide se mos të influencoj? Jo, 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 nuk me influencojnë fare. Me qënë se the, daku është të ndeshe. Nuk mund të marim 200 para 22 ose 52. E qartë. Edhe, Sokoli ka një... Ka lajmë si kur shqitë dëmtuar, po... Jo, ti më the të pa dëmtuar. Pa dëmtuar, pa dëmtuar. Si ka dëshin dhe? Broja, më shumë. Po? Në kratë të pjatë. Po dy, se së mundilosi me tre. Me qekin së mundilosi. Doja dhe Muqin të ishe i majtë me i të reshur pozicionin që aje ka... Sa ma destë, këto të popullit, që mami, i fatë a mamë, o? Si ka dhe që më të ishe më formë, broja? Ta një këzim se ta... Në që kemi Sokol Kushtën sënë. Alesja, filloj emisionën duke thënë që kemi listuar një legendë, thërse, Sokol Kushtën. Edhe ndërko, legenda nuk ka bilet për në stadion. Kjo është, më thënë, të regonë se që respekt kemi në... Edhe për ata që i quajmë legend, me gjithë se Sokolin, se legenda kemi tërpru. Si fjalli kemi zëgjeru në dështë, po edhe është sulmu si dashur për gjithë ne. Përdu në legenda dhe ishim 50-60 vëndet ka nga 2-3 legenda, nuk kanë shumë legenda, nuk i kanë me shumis. Po ne kemi gjitha me shumis, president, komandante, drejtuse, drejtorit bashkijës, si shteti. Edhe legendat me shumis, dhe nuk i apin do të gjithë legenda dhe bilet. Me gjitha të, Kolli ka biletën e vetë, më thënë ë unë do të thëja e gjemë nushë, dhe ata që kemë mra pa shpine, dhe ata janë halë për bileta. A, të të thoshtë. Edhe ata ishin qarke si dhinjo për bileta. Ta shi, shdo të thotë kjo, kur një komptare nuk është e qetë për bileta, s'ka për familjarë dhe për miqtë, kanë marë më pak se shdo e tjetër. Kjo të regonë që pytja e ma dhe kësa radhe nuk është si do dali me qekin. Pytja është, a ke bilet? Ky është devimi më i madhë që ndodhë futbol. Të merresh me biletat një muaj rjesht edhe mos lasësh për neshje më të rëndësishme që kemi të vitit. Kjo është neshi finale, ne akuma merim e bilet. Do kemi bilet, apo s'do kemi bilet. Puna është dhe presin ka do të biletën atia, apo jo. Dhe në qofësër nuk janë mirë nga koka, nuk i lejohet kur një futbolistë profesionist të shqetsohet për biletën. Faj është atyre që e komandojnë të punë. Ata janë të parat që do marim. Ata luajnë dhe ata janë të kryesorët. Nuk janë kryesorët ata që mbushin tribunën. Po pëse në ndodhë në kje, pëse e unë kemi të gjë stadiumi dhe jeti disa njerëzve që nuk i shef më. E thaj, bërë politike. E ishë të faroje, nuk e për të parë më. Unë do të them. E do kur thaj, isha me Moldavin, kjo më ndodhë.
Për legendat ne kujtojmë me ishit farojmë Moldavim e këtë kur bi pjaca. Kur kanë ishit forta, nuk kujtojmë të bërë respekt. Nuk është respekt i qëndrushëm. Është respekt që keq përdoret. Ne këta i përdorim për të mbush stadiumet, pasaj kur jemi në hallë që mbushet, smushet. Pasaj fillojmë për respektet. Jo, Manush, unë kam qenë shumë në karirën ti me shumë erë stadiumi në 90% ka qenë gjithmonë plot. Dhe kur lotë se shtatë mendori me Partizani dhe me Dinamo. Edhe në atë kohë me kontari gjithmonë ka pas... Flasë, 90 e poshtë. Në 95 dhe poshtë, po të them një rast. Njëra para 90-ës, njëra në bashkë. Flamurtari Barcelona. Unë, lojtarë, formacioni, dhe nuk isha bilet. Për familjarë, për shokë, për gjërë? Pa tjetër, shemi edhe ata që janë në shpinë e fëmis, ka një bilet për edukatoren. Nuk diskutojnë. Ne s'kishëm, të vëdhen, kisha i shumë kërkes. Dhe po të shkoje, tribuna ishe mbushur me kodaro, i thoshim ne. Dhe një rast tjetër është Shqipëri-Gjermani, të me njëshin, që bëri kol Zmijani, që fëse mbarë më kemi lëthër, që për i letë jo panon një shtyllë nga 25 metra. Kemi lëthë shumë mirë, dhe atëre nuk që jetë do të pileta. Dhe është kjo rasi. Që përsërit e civjet? Do vinë në momentet e qësive. Asë Shqipëri-Serbi nuk që jetë pileta? Ka qënë kulotin e Elbasan. Oke, ishte stadiumi vogël, po mbaruan biletat brënda orës. Ne flasim për 25.000. Kjo e këse radhe më duket si gjë më e të mërshme në botë, sepse kërkojnë biletat sa njërës që ti me ndonë që dhe të marrin telefon dhe rojnë bilet. 20 vjetë më që si këtë gjuar të marrin telefon. Dhe më thënë, është kërë këtë rast është doktor tani që me që jemi këtë 2 minutë që biletës, edhe avokati me Zavala. Unë besoj që këtë problem nuk lindi vetëm për ndeshjen e radhës, ishte dhe me Polonin. Besoj që këtë do t'jeti problematik që do t'zjasi në ko, do t'ishte planifikuar kër kanë filluar të projektojnë të Shqipëri këtë mini Kroacit vogët botës në tardmen, lëtarë që këqyër, dhe do vim pasaj më mraba se qëfar potencialit tjerë së konqëm. Se mini Kroacit e ke ledu gjëkundja, po e thua vetë? Jo, unë e them nga mendimi im, se po bojt një mini Kroacit futbol kjo e unë? A jo të shkoj, pa tjetër, pa tjetër, unë ashtu besoj. Jo, jo, unë ashtu mini Kroacit, se këtu e nga trojnë. Ideja avokat, po përgjët doktorit, po përgjët. Jo, unë mendoj mini Kroaci për sukseset, që doa do arrinë rajtë e vogës sa ne jemi. Në fillimet e veta, në fillimet. Fillimet e veta, këtë mendoj. Po mas 10 vjetë është kujtë djetë. Por, në qofë se kemi projektuar një skuadër kombëtare që të shkoj shumë për para, një kosisht duhet shkonin edhe gjërat e tjera, dhe stadiumi për mua është projektuar shumë i vogër, është me i vogër se kula. Dhe kjo është aktorët që do lozin atje dhe nuk kanë bileta për bashortet e tyre, kjo është kulmi. Ne që përmendë futbolistët, kemi në lidhje drejt për drejt, nga Alhambra e famshme e Granadës, atë që rasi petën Almeris këtë javë, dhe që ku i dihet se si po akumulon forcat, Uzuni, mi mbrëm Uzuni! Mi mbrëm Uzuni, dhe të kësë. Të prezentoj zyrtarisht në Sokol Kursën, tje njef mirë Sokol Kursën, po, ki prasysh tani jemi para dy sulmuzve. A ti të asajkoj dhe kjo sotmi. Si ndihesh para një personaliteti si kushta Uzuni? Qa do i thoi para kësa ndeshje? Është kënajësia madhe. Patim të bisedoj. Gjithë e dim shumë mirë kusha është i madhe së kullë kushta. Sa është kjo, Uzuni, sa është kjo periudhe kombëtares tonë, sa i dedikohet kjo edhe këtyre brezave që kanë kaluar në dekada, në dekada, në dekada, ku pa tjetër bërë pjesë edhe kushta. Ne urojmë që t'jemi në këtë Europian, shpresojmë, po duhet punë, pa tjetër. Po sa i dedikohet kjo këtyre brezave që kanë luetur, si pas te? Të them drejtën për mua normal më shumë se breza e tani dedikohet atyre, pas e ta kanë qenë të pare tanë të cilë kanë gritur emrin e kombëtares shqiptare. Dhe besoj se kanë një merit shumë madhe dhe kjo në qo se kismet zotin e shkojnë në Europian i dedikohet gjitha atyre që kanë kontribuar për kjo kontarë. Bravo, tani e tregoj që kësirë Gjendejote dhe si poetën aty ke Granada. Se na trome në fidim të javë, jo qik dëptim fizikë, që ishte kjo? Zoni shtonë arritjet La Liga. Kishim ndeshje kundra Betisit dhe në ato moment ndjeva shqetësime dhe ndjeva të më miqe dilja se sa të rezikoja si ndeshje tani që luaj me Barcelonën këtë javë si kombëtaren, gjithashtu. Jemi duke pa që
golin e kësa javës, që sa u qove nga Stoli dhe fitore në Granadës, su që... Barazimin. Po detyrat e shpis i bërë mirë me Granadën, por ujë qikë forca për komptarën re, se së të ndjegin atë tani. Apo i shqep trajneri që intervjiz e shqepti? Uroj të shove dhe trajneri këta intervjizën, po si që shqep edhe këtu, unë jam që luaj në si sulmus të me kime Granadës, edhe jam më shumë afër golit. Përsa i përket e ki komptarë, luaj aty ku mendoz trajneri Silvinjo, pasi a i shef ku është forca me madhe e kundështarit, që ishte ndeshja me Polonin, që gjithë mund të plasin pse në anëm sulmuse nuk beri diqka, po në besoj se gjithë e din ku luan keshë i Polonis, bërë si djaqë, sulmoj shumë forca aty dhe isha i obliguar që të mbroja më shumë se sa të sulmoja. Dhe kur ekipi fiton, është bërë puna e mirë. Uzun, ne dim që ti gjithmonë ke një njeri pranë që të sjellë fat në fitoret e tua. I ke siguru bilet pjesës tënde të rëndësishme të zemrës për ndeshjen me Çekinjër? Po, i kam siguru të gjithë pjesarëve. Jo, që po mos ta kishe biletën asaj do jepja unë se pa atë s'bë dot gol aty. Kështu ka dalë llafi. Një ka Uzun, një bilet ka, kështu. Tani, edhe të shtunën kur e keni me Barcelonën, të shtunën është kalendarin e Spanjës, është të shtunën apo dielën? Po, të shtunën. Të shtunën e keni me Barcelonën, që keni në Granada apo në Barcelonë? Se kam parasysh. Në Granada. Në Granada. Si dukesh për këtë ndeshje, besoj dhe është nga minuta e parë, apo dhe koma si keni bërë mbledhje teknike? Pa tjetër që përë nga minuta e parë. Ali, madhë është. Gzim Selemati, kush ta qofse ka një pytje për Uzunin? Mos ta lodhim qunin se jemi këshu. Uzun. Unë Uzunin të thoja... Ta stoka, të fozi numër një partizanit e komptarës shqiptare. Për shëndetje, Uzunin, du në të kam ndjekur, nëse të si Silvi, jo? Për kontarën, më të ndesh me Çekin, formacioni imi dalë, do ishte, po them, me susha e lartë, do thoja, do luja me 4-2-3-1, dhe 2-3-1 do ishte Ramadani Bajrami me sush, do ishte Uzuni playmakeri, me Astani dhe Muqi në krat dhe Brojan Sulm. I pëlqen kë lloj informacioni? Dhe i pëlqen vetë aty ku je? Ai splet tani se kjo është informacioni Silvinjës, po. Disi e bën. Jo, Silvinjës. Disi e bën me këtë bogun. Do të thëshë syeti. Je bë çiksi magazinier. Çiksi kshu, shënon aty. Po nuk kam gjë gjatë që të them për Partizanin pastaj. Mbaj shënime, gzim edhe kushta. Uzuni kërkoi se ishte. Ai avash avash, domethënë duke ka 2-3 javë që vjen me blok, po sjell hipotekën në emision. Vjen me blok shënimesh. Dhe vjen re. Jo, ti ke pagë akoma, i ke makina, i ke makina si. Pra, pyetja. Pyetja ime, i pëlqen roli si playmaker? Uzun. Playmaker thot ta stoka. Uzun. Është mirë që e shpjegove vet, sepse këtu kanë një lexim shumë të thjeshtë dhe sipërfaqësor të lojës sulmuesit. E mbasin vetëm me golin. Edhe unë e di atë që bëre kontributin që dhe, që kishe shumë detyra mbrojtëse, po këtu thonë pasaj krejo një den që pse ka dy Uzun. Një Uzun atje që shtonë gola dhe një Uzun këtu që nuk bën gol. Unë do thoja pse ka dhe dy mënyra loje. Atje përdoret më afër për të bërë golin, këtu përdoret më shumë. Edhe e sqaroj vetë. Për të pëtnimuar mbrojtjen. E ti është sigur që nuk ka shumë siguri për të bërë gol, sulmuesi, po që. Ma e të mëndë George Weah, që ishte një lojtar jashtëzakonshëm, edhe me Zakeronin në fund fare, ankohej thoshte që në qoftë se ti më jep detyrë mbrojtëse, unë s'jam për George Weah që më jep gjithë bota. Domethënë lojtar shumë i madh, po merrte detyrë mbrojtëse. Ndërsa Uzuni sot akuzohet që nuk është njëti Uzun. Në atje është i lirë, i çlirë, kurse këtu kanë kësu ka emocion. Në fakt s'është emocion. Është vetëm ngarkesë që ka më shumë. Edhe nuk e di, pasaj duhet që... Mos në e ka rujt një kolë. Pak raste që kryohen, duhet jetë, do më thënë, me mëndjet lirë për të shnuar, se komtarja nuk kryohen shumë rrë. Kështë e vetëm më mirë, Uzuni. Edhe një tjetër Uzun kam, që do luni me Barcelonën dhe Barcelona këto ditë në gjithë shtypin spanjoll akuzohet për që ka bler arbitrat. Me tha avokat. Imagjino ti ç'është bërë klubet tona Uzun, që ti ke luajtur këtu. Me arbitrat. Tani po luan Dinamo me Vaznin. Gjithë ndeshjet, edhe pak para që ishte Kuksi me Zenin. Na thit diçka për, na thit diçka për veten. Alale, pyetel. Po, do donim dinim dhe ndonjë sekret, që të thotë Silvinjo, pak vete, që farë flisni me Silvinjon. Shpresoj mos jetë duke në ndjekur. Jo, me trajnjeri komunikojmë shumë mirë, komunikojmë dhe në gjion spanjisht edhe në anglisht. Po, gjithmonë aji më blerëson shumë për fuqin edhe mentalitetin. Pra ndaj është dhe unë e kuptoj trajnjeri që më sakrifikon të luaj aty ku ekipi ka nevoj, sepse po sakrifikoj 6 herë në vit, më kupton. Nuk është se jam të Granada çdo javë dhe prandaj pranoj. Dhe sa njerëzit flasin, kjo nuk është problemi im, problemi është njerëzve, të cilët ata që kuptojnë futbollin. Sokol Kushta, për Uzunin. Jo, unë të tjale kam di kur që kur filloj po ikte në Balta. Që kur filloj lëvizjet e para që vajtin në Vratësi. Është një tjale punëtor.
Edhe unë edhe kur kam shkruetur, jo tani, se tani e duan gjithë Uzunin. Tani është... Pa tjetër. Tani s'ka shumë nevoja i. Që në momentet e para që a i tjallë kishë nevojë për në bështetje, unë e kam parë që kështë një tjallë luftarak, një tjallë punëtor. Dhe shdo që a i ka rritur nga vete vetë. Unë një këshilë, ose një sugjerim, si të atoj, komtarja ka një peshë, është shumë erën, ka tonë, shumë në kurisë. A i duhet të ruaj vetëm qëtësin, atë qëtësi që a i e ka tek shdo ekip që ka lozur, jo vetëm tek Granada, atë duhet të ruaj dhe tek komtarja. Në qëse a i arin qëtësin para porte, për ato rasti, se tek komtarja nuk mund të talësh shumë erë para porte, do talësh pak dhe sakt, do talësh gjithmonë fitus, ruaj qëtësin dhe kajsh. Në e ka rrit në i gollë në përgjepa e kajsh, në i ditë vështirë që në duhet. Shiko, a i djallë ka unë për tisa raste që njëse ju tuken shumë, por arrojnë që gjitha ato raste ta i ka shumicat i ka fituar vetë. I ka kërkuar shtusht, i ka për vetë i zmetë. Por njërësit duon vetëm topin në rjetë, ose tifozat. Shku që unë flasë në që tjetër me atë. Këshilë nga Sokol Kusha dhe Vlembrat. Një qëtësi, si që këtë e ekipi. Qëtësi për raportës. Të kontarja duhet të ashtosh që këtësin. Si dhe qëtësi nga Granada. Uzun, që do thoi se jemi në fundë të kësa intervjise, do një të lidim qëtë, që të... E falenderoj shumë për këshilën, e cila do më dimoj shumë në vazhdim, pas si a i ka qenë ditar i madhe dhe kjo gjatë do më dimoj të e cakon dhe më para. Shumë falenderit. Uzun, para se të falenderojmë, ore kemi që lietën këtu, nga ka një gjithë shunët, kene shoke ekipi që është beqarë se... Qisi është, alame të ty, ore, që lieta, qo që qofi Uzunit, si s'ka pa? Në falë, ke Granada, ke Granada. Rëtullo, ullu, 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 që lieta. Kene i quna ty ke Granada, që fletë, qa gjuhe fleti, që lieta? Shqip, anglisht, italisht. Shqip, anglisht, italisht, spanjisht fletë? Do të mësoj. Do të mësoj dhe spanjishtë. Va, unë nuk mere me lagësirë. Uzunit të përqafoj nga Tirana, ishte vetëm për t'nga cëmuar kjo. E ti pëse ishte kjo, që të eqim tensionin, që të bëjmë ato që do të cokull kush, atë jeshtë i qetë para portës, ndeshje me cëkim. Të vaj qëtësin. Faktik ishte jaroj Uzunit të shblokohet sa më shpet, a i djarë e meriton. E meriton më shumë në është nga gjithë të tjera dhe tjera, sepse a i është një Cristiano Ronaldo, që bën gjithë shka të mundur, a i punon shumë, stërvitet shumë, pa fund. Dhe do të vi momenti dhe a i vetëm duhet ketë shumë pak durim, dhe dhe njifemi, që dhe shpërthej, dhe kër shpërthej, a i dhe shpërthej. A i e dinir dashurin e procesit, se a shumë Sokol Kusha, profesor Papi ka qeni që në thosht e gjithmone, kujdes Uzunin e ka thonë Papi, i parë. Bus qeshjen, Uzunin pas ka ullu i vodjane, mos është këna... Bus qeshjen e ka ullu i vodjane, më duke. Po, fite, një fjove. Uzunin, bus qeshjen ullu i vodjane, ka të lidhe me doktorin tonë këtu? Po, me doktorin ka lidhe pas të komunikojmë shpesh edhe është një person shumë i afër timi edhe e parendore të tjallet. Të përqafojmë nga Tirana, gol, Barcelonës, gol që kis dhe isha dhe në i fatë për qiljetën. Presim Tirana. Edhe një pajtaka nga Manishi. Parenderit, mërëpavim gjithë. I mali ishte Uzunit. Manush, dhe abësh një paltaka Uzunit, po i doli fati qiljetës. Goce, se si kësha për qiljetën, kësha për ty më shumë. Kemi kopë njëse para koma, Alisa? Unë e kam të lorat me dorë, Manush, preferencat, nuk e kam të futbolistët. Manush. U qa rritës sociale për Sokol Kushtë. Manush, që kam? Jo, tani qa ndollë, procesin të ti e ndjegin 6 milion shqiptarë, dhe sa e rfletia ta të gjithë ke ekranin. Edhe tani, unë gjadhe nga Kushtë dhe thonë, me kë ke shku më mirë? Me Demolari, apo me Mirej Liosën? Jo, falë, me Qimuqën, e Qimuqën. Fytë është për Qimuqën, mësa. Jo, qëmë. Unë e sullën kam që në 79, në kur më limin e parë, me kontarën e trinve, dhe nga kanë dihur një jetë e gjithë, kurse Qimi është një mosh me madhe, dhe kemi qenë pak në kërmullime, kur vajta me shpresa. Por që Sisul Demolari ka pak, ose as pak lojtar. Qa është aji? Ore, se me që njëftë eksperiencën dërkomtare ti, po arbitra, sa mund të nge këtë grupi protokollit të federatave? Sa arbitra mund të marrin bilet si ftesa? Tanët apo të vojë? Tanët, tanët. Dhe tash edhe të vojë. Pja pjute. Sa veta duhet fusim aty? 2-3? Po zdim që a kriterin ndjekim, dhe nësi e përsektojmë kriterin e tyre, se ke juj 25 ndeshje si për. Tek UEFA. Po shrojnë ca gollat Sokol Kushtës të karjerën e tyre. Jo është me Suedin. Ma legendat të duhet marrë në arbitrat. Jo, jo. Ato është me stemën. Qa steme ke? Qa steme, shumë regu. Qovë se ke UEFA-n, pa tjetër.
Kush ka qenë goli më i bukur që ke bërë ndonjëherë në gjithë karrierën tënde, pra me kombëtaren? Mos ka qenë ky me Moldavin? Kjo është kushëri i parë me atë të Serbisë. Kjo është kushëri i parë me atë të Serbisë. Jo, ka shko. Golat janë të gjithë të bukur, por me i bukur është ai që të jep një rezultat, të qonë t'i ku. Po. Shumull, koli me i bukur është ai me Barcelonën. Edhe i Barcelonë. Që fituam kontër Barcelonës. Po, po, unë dëgjo, unë sërë shoftë të komentin e kësa i ndeshjes me Parzën Beogradit. Se ku e pash para ca ditësh, i ma kasit Milejm Zeka një 7 minuta koment. Edhe përmbledhje ndeshjes. Dhe i komentatori Gustav se patën goxha rast i Guslavët atë ditë. Ky kush është ky? Ky goli me Moldavin është herë e parë Shqipëria fiton dhe jashtë. Ky është gol. Ky është gol spektakolar. Kjo është qetësia që i duhet Uzunit. Kjo është. Pa. Shiko. Gjërat nuk janë fotokopje në jetë. Po të ishë fotokopje, të ishë shumë e letë. Ka lojtarë që janë emocional. Ka lojtarë që s'kanë emocione. Kush lojtarë është emocional për shumë punë vetës? Dhe gjo, të tërgojnë që këtë të komentatorit Jugoslav, jam shkri duke që është atërë. A i fliste gjithë, kur ke bo golin ti, a i, gol, gol kushta, gol, di që ty. Ua, zemrë marë, sërë kujtoja të komentatorit Jugoslav, knaqë, se pas ta i ka bolat në kryo të kene, pa e ka qalat. Shko, shumë veta sot të moshës, 35 e posh, nuk kanin, nuk e arin të akuptojnë, të dhënë, qëfar ka qënë Partizani Beogradit, jo se fituam ne. E vërtet, e vërtet. Ekipi Partizanit ka qenë dhe vinte në një fitore 3-0 me Interin. Unë nuk duhet të testoj anët politike. Unë dhe vetëm anët sportive. Po të shkoj Partizanit në Beogradit, atër ishe tjetër ekip. Dhe të fitoj atje. Ka pyet jo, Manush, ndo një gol specifik që ka patur ndo një dedikim të veçantë. Se futbolistët vdesin pak për show në ditët e sotme, po një gol që ka qenë më ndjeri, me dedikime më të veçantë. Ka patu? Unë para të dikoja. Gola. Gocet, se ti nga tronë, se s'nga përmetis, nga vlurë. Përmetarë të dikojnë lule, gola, gjëra. Zemra, vrënjatët. Si më një pytje? Se ti fëzit Parizonit. Po, ti fëzit Parizonit, taj. Si ka mundësi që Neptun bike of distë për ty? Si ka mundësi që i... Që të gjithë të dobot? Se të gjitha ta aty bëshën... E ka të gjohë. Ka pas kaletën kë, ka pas kaletën. Jo, jo, jo. Ja, ku janë, ja, po, ja, kjo është foto. Mano, e ti sishtë të dhe një shprejë shumë me humor. Kasi ajo shprejë kushtore të to. A, oke. Po kjo këtu, kush është kjo këtu gjithë me jubre? Kacaj. Kacaj, kacaj, Salvador Kacaj. Pusa, ndryshë është tu. Manush, e që e kemi dhe calling tu, komptare, po shqisaj që s'kemi asim blonjat komptare. Po të shosh formacionin? Si ka muzika, futbol i blonjat? Shiko, ku jemi? Shiko, ajo shpreja, ose ajo thënja. Se ke fakaj, skejtë, ku janë? Shiko, po të shkosht... Jo, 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 ka të tretaj. Jo, për nga origina ka që... Ke muqën tira. Gjithmonë që gjënjatë ka pas kushtarë, si që ka pas e shkodranë. Ashtë e vërtet. Që cilë lëtë qura? Shiko. Ore, po mësë është një nga këta që vinë nga Italia me origina Vlora, kujdesë? Asni. Asni. Asni? Asni. Ashtë e vërtet. A i fundin që jo, ka qenë më mushë. Fjerak. Roshi është fjerak. Roshi është fjerak. I vetëmi që mund të meritoj është Arapaj. I vetëmi që mund të meritoj, Blonjat është Arapaj. Shko. Shumë të Partizani. Bravo. A, shiko do medal. Si e ka e me zotria. Ta stoka. Ta stoka. Do dhenë, ti që nge ideal për të eqër fjallet e tirve në koja. A i është nona veta, i ka gjithë jetën që e qërë në koja. Se ke gjune e radio të jetën e shkatroj. Po, ke gjithi shumë mirë. E që se ne të të sutojmë, asë një sportin nuk shikohet, sot për sot janë preza që prishin ose regulojnë, të pak të njemi në futbol. Vlora ka 10 vjetë që akademia ka qaluar shumë. I vetë mi djallë që unë jam të drejtë. Dhe unë më kam ndikuar shumë të krapaj do vendet e portua, kur ishe 17 vjeqë. Dhe unë e kam sigjuruar që të vendet e Partizani në qovë se tonë dhe të rritesh në anën sportive, në anën karakteriale, në të gjitha. Dhe i sot është kandidati për mua dhe duhet ishe në ekip kontar. Shumë bukur, pas kandidat, e pra një vlenjat kandidat, shumë bukur. Por, a i ka të drejtë, Vlora ka shumë probleme me akademin dhe me zhvillimin e lojtarve. Sot është të fishi negativ një lojtar shqiptar
Se pare që nuk bëjnë sërvitje aty ta, ka shumë prurirë në jashtë edit. Nuk ka Shkodra më këllis, dhe akademie e përdi. Jemi në një proces shumë unikalës, do fale që jemi se, me që kemi njallur të kjertit emocionit atyre korave, pytje e sinqertë, pytje e orëve të natës. Ore, ti me atë Vasile Rozi, keni pas konflikte atere si që kjo histori, ja. Thu një fjalit bukur, ja. Për këtë që ta mbyllë ja. Mjere, për gjithmonë, këtë histori, për gjithë tifozët e këtyre orëve. Shiko, në ratë parë, unë në sport kam qenë gjithmonë që shërbeja, ose kam qenë jo egoist. Altruist. Altruist. Jo egoist. Por unë nuk të njaj ty, ti si njanë tanit. Jemi gjithë ndryshme. Jemi gjithë ndryshme. Vasil kishe një... Karakter tjetër, tjetër. Karakter tjetër. Kishe një stiloje tjetër. Unë kishe një stiloje tjetër. Unë gjithmonë, kur vete në shpi, në mëtjes shikoj vete në pasyurë dhe i themë Sokolit, do t'i esh më mirë nesër se sa sot. Merem gjithmonë me veten. Asi e s'marë. Ja dhe përgjigja, ka që mund diplomaci, ka 30 vjetë që kjo përgjigja, ka që mund dozët diplomaci e brënda. E mbytëm pjesën, në? Jemi gati. Dhe në fakt është momenti sugjerimit tim të radhës dhe është pikërisht parfumi Versace Eros. Ky parfum është një aromë që personifikon shumë pasion dhe guxim njëkohësisht, është një aromë sensuale që bashkohet me notat orientale dhe të freskëta duke krijuar një parfum të fuqishëm që të jep ndjesinë e Erosit që njihet si perëndia e dashurisë. Gjithashtu, ky parfum është në përputhje me parimet vegane, nuk përmban produkte shtazore ose derivate të tyre. Ju do të thoni se ku mund ta gjeni, e gjeni në çdo pikë të dyqaneve Beauty Point në Shqipëri që ndodhen tek qendra tregtare Ring Center, tek rruga Mine Peza, në Durrës, Shkodër dhe Vlorë, si edhe në dyqanet Coin, Ethos, Anais dhe Beauty and City, kështu që Versace Eros është cilja duhur. Mirë, e mbyllim të pjesë parë? E mbyllim pjesën dhe pjesën e dytë rikthehemi me kampionatin. Me flamurtarin, me projektin e stadiumit, se më duket të kemi stadiumin e Vlorës përfundimisht i aprovuar, projekti po apo jo vetëm kaq? Po. Zyrtarisht. Zyrtarisht. Kështu që jemi vetëm me lajme të mira. Sot jemi ditë mirë, na keni gjetur ashtu siç duhet. Publicitet pas pak. Tu në procesin sportiv. Pjesa e dy dashurish, momenti është i partnerit ty në Atlantik, fuqia juaj e sigurimeve. Përmbytje, larkë qoftë tërmetre, gjera si këto, por o zotë zjarri, shpotoni me një siguracion të thjesht dhe të letë. Mund siguroni që nga stalla, fusha, baraka, shpia, kasovja, dardat që u prish breshri, çdo gjë tek Atlantik, siguroni që të thini ratë dhe mos kërkoni gjëra ke shteti. Sigurimi është i detyruar vetëm tek Atlantik, është gjithçka në këtë pjesë të dytë. Lisi me Partizanin, dhe parë se flasim pak për Partizanin, se për Skënderbeu Partizanin, si kjo që ndeshje javës, Tifozi Partizanit niset nga Tirana në orën dhe tregon itinerarin e tij në ditën e djeshme. Sa veta ishit? Atëherë ne u nisëm me një furgon, makinë, mikrobus le të themi, ishim 9 veta. Po. Dhe thamë që e kishim me e bëmë ide që të premten, më u nis në orën 10 nga Tirana, që në orën 1 avash avash të arrisim në Korç. Po. Në Boboshtit aty ka shumë lokale që mund tash po. Gjërat tradicionale shqiptare. Çangrët. Që nga Lakrori. Po, po, po. Lakrori do ta porosish me telefon apo gjetë gati? Jo, s'ka, ne porosim me telefon, gjithë orën pas. Ti je Lakrori me? Tash Lakrori ke edhe me qep, ke me vezë, me gjithë me çaj. Unë nga dhe me qep, dhe me domate, dhe me gjithë me spinaq. Gjithë ato. Çep o manush. Po si mos të rrotë sa të drejtë. Po si ka? Tash. Ka të dyreqe. Manush. Po çop të vije morë atje? Kërnaçka. Plaçi, kishte mish qingji shumë të mirë. Po. Një ëmbëlsirë që si quhet? Tip shëndetlie, po atë që është ndryshe. Si e quani? Ti gjithaj pas ka provuar. Nuk është, nuk ishte. Si e quajmë Erdi? Mos e paçavure, paçavure. Paçavure, po. Ishte shumë e mirë. Dhe ne un them që spektakle. Çfarë ti, çfarë ti, çfarë ti, vera raki, bir? Uj pa gaz. Nuk ka problem. Tash ideja është kjo që Manus. Ideja është që si un të gjithë kishim menduar kështu dhe në Korç, pa që lokalet ishin gjitha plot, po ne kishim nganjëse nga Tirana të gjithë me këtë ide. Mm-hmm. Lokale tradicionale shqiptare janë shumë të mira që mund të porosisin ushqim shqiptar bio dhe ta janë shumë mirë, po po them për ndeshjen të ashtim. Dhe pa qavurja jo. Korça? Vete një gja, jo e Lakrorit më thaj që ta një hate me qep, se përdore qep në vënd të hudrave, mos të jajmë sysht partizanit. Të ashtim. Kjo e ka një rrët me dorë, po do të gësë pakat. Unë dua të them një gjëpë, më vjen keq që
Tifozët e Korçës. Ju tani keni një rivalitet, si ju pritet tifozët e Korçës? Se pati një ka një rivalitet çik të herë. Po, ka rivalitet, edhe kjo më vjen keq, do të shëmë seriuar. Po. Do ta kuptojnë tifozët e Korçës. Nuk e ka dënuar Partizani Korçën. E ka dënuar UEFA. Që ata vazhdojnë kësaj kësaj dite, kujtohet se e kanë fajin Partizani. Dhe kjo është gabim. Tona taktike. Dhe nuk e kuptojnë ata që janë të edukuar Korçarët përgjithësi. Po patjetër. Kanë një fjalor shumë të keq kundër Partizanit, kjo s'më pëlqen. Është gabim. Shajn Korçarët para shajn. E ke shumë gabim. Po të shifshe dije gjithë stadiumin, është gjunaf, se ne ishim në femra me vetën për të marrë në stadium. Është gjunaf, është turpi i Zotit për Korçën. Nuk i takon Korçës me atë tifozëri që të bëjë atë lloj gjësi. Ja bëre reklamë rilindjes tani për turizmin. Merru me Partizani? Turizmi është aq, apo po ta shoh, që kur morëm finalen e kupës Conference League-s para 2 vjetësh, po ta shoh turizmi vetëm duke ngritur është. Qartë, okay, okay. Kush e mor? Ju e morët finale. Finale. Tash ti. Ecë, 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 ecë. Shqipëria është e bukur jemi. Mos e. Kush e mori finalen? Ka të bisa u ke drejtin, nuk del dot pozita anglis, unë në Tiranë. Merr mendeshën tani. Manush. Ha. Unë si tifoz, domethënë, tash do flas. Ktu gaboj trajneri Manush. Mendimi im. Se. E mori, o më tem, le themi që edhe trajneri Zekić, për mund që është një nga trajneri më të cimi që e marë Partizani ndër vite, e para këtu formula kampionatit shqiptar të lënë për dëshiruar jirë. Po të shosht, në fund farë, do një 4 ekipe. Që këtu, seriositeti bie poshtë. Të gjithë janë të shkrehur. Mos të kemi formulës njërë, se do dhe një kampionat i dobët. E kemi të shkrujnë gjithdo javë, edhe ajo është e aprovuar, kështë njërim ratë dhe e quem të qënë. Po të shohë, është ashtë, e fiton tuta me Ignatën, fiton Korça me Partizani, që në atë ekip, me të Artur. Do të shikosh. Mjo, Korça me Partizani, fitoj me të drejtë, ota në pse. Po qatë të drejtë, bura ma të. Si po të drejtë? E të lirum nërë, po e Partizani, e latë ndeshe në kuptimin në nuk pati interes në dur? Jo, më nuk, asho, unë e mendoj që gatë bojë trajnjeri me informacionin. Mendimi. Po të ere, kjo është gabim, s'ke që atë thuat. Po pra, ideja ime është që ti si trajnjeri duhet mbyllësh ndeshjen, jo të bësh eksperimente. A ty të që ka probleme, kanë lojtarë që lujnë me atër, që zëtë lujnë farë informacion e Partizanit. Mendimi im. Po shosh lojtar që është dhënë mundësia një herë, dy herë, tre herë, jo më lasis mund të bish murit me kokë. A ata lojtar nuk po japin për Partizanin. Si mund të lush? Nuk e kuptoj. Hajde thuaj emrat se ti je guximshëm. Cilat janë nuk janë për Partizanin? Për mua Gresa zot informacion të Partizanit. Ta i pesë të informacion për Partizanin. Lojtari më thënë që është bler, ti do presësh Gresa. Ti bler do ta problemi. Ti do presësh një lojtar që ke investuar. Tash lutem. Po po nuk e ke gati. O tani ti nuk je shumë. Ti e pa mirë në këtë lanë. Sepse ti ndër në shtypi fotove. Tani nuk ka shumë i besueshëm se gjithë viti vjet tha për Carën. Cara do lojtari më i mirë në Evropë bëri 7 gola. I thon tha për Carën? Po, kështu ke thënë edhe vjet. Po po thon tash për Carën, po them që ta ipi lojtari më i mirë vjet me Kuksin ti thua se duhet të bëhet. Po ai më i mirë, po them që do të bëhet. Tani s'është ekspert, është tifoz. Po them po patjetër, po të bëj gola Gresa, ai do të ndryshojë mendim, do të diskutojë. Çfarë po jep, jemi, çfarë po jep? Ai s'është eksperti. Çfarë po jep? Është roli i tifozit. Kush Gresa? Çfarë po jep? Ta ipi dhe Gresa bash. Kush dan nga lojtari? Po pse nga lojtarët e Partizanit kush dan ai tjetër përveç? Kush tjetër? Po mirë, po tani. Gjithësoj tani kur thua që është një nga trajnerët më të mirë. Po. Po si që ka trajneri i mirë kur ti ke vërejtje për 2-3 veta që. Ta them unë pse? Sepse se është trajneri i mirë kur vendos ka. Ta them unë. Jo, presidenti, ta them unë pra. Presidenti Demi është shumë babaxhan, më shumë se ç'duhet. Mendimi im. Dhe unë them, ata që rrotullojnë aty rreth çark Partizanit, ka 2-3 njerëz që ndikojnë te trajneri. Mendimi im. Po ndikojnë te trajneri, se është trajneri mirë. Atëri sa kompra, se të trajneri ka menduar që hajmë kampionat shqiptar, dhe ka marrë si... Unë them që të trajneri të ndikojnë fare. Unë tjemë si Zekić, nuk të ndikojnë fare nga ta dy njerës që i bimë vërdatë të Partizani. Po se për mua, kur nuk në rynë presidenti Demi dhe kur nuk në rynë Olci Rama, këta tjetë nuk të flasin fare të tjetë gjanë të Partizani. Dhe unë di që 2-3 flasin, i flasin vesh, trajnerit. Edhe të pseudo managerët, edhe të pseudo managerët Manush, s'duhet dikojnë fare të trajnerit. Hipoteza janë këto, po se besojmë që dikojnë. O, Manush, ta shkirë, Okay, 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 shef ndeshjen, kush ka arsy, me kuptu ndeshjen, dje Gresda, ta i pjesë të kuqë fare formacion të Partizani. Ki ke da Silvën, për që ma da Silvën? Ti do nuk da Silvën, te Gresda është gabuar, sepse... Ola, më ke marrë një lojtar Koçianin. Partizani ka investu për Gresda, s'pun të marri gjitha ato lek që ka gjuar për Stolin. Da, kome fute pjesë dytë, nuk është gati, po nuk është gati. Koçiani, për qaj e fut? Ke Bilani me s'fush. Pse do t'i Koçiani? Se u fut, shkaktore penaltin. A jesh profesionist, a jesh gjithë, nuk jesh tifoz e... Partizani, atere këndë vështrim, kushta Sokol? Partizani si vjetë. Po e të gjohë me kujdes. Qa lidhje ka presidenti me pjesën tjetër? Presidenti është mbi palët. Presidenti ka vetëm një detyrë. Të plotësoj anën ekonomike pa tjetër të kontratave. Ka që është presidenti. Në moment që presidenti mbaron anën ekonomike, pjesa tjetër është stafi. Kur stafi ka testuar që të blejmë ta lojtarë, Gresa, Niksin, Niksilonin,
kanë rakortuar. Unë jam dakord, në moment që, sa Manush, që është paguar një shumë x për kresën dhe nuk është jaftë, ka faj jo presidenti që dha lekët, ka faj ai që e solli. Dhe trajneri nuk mund, nuk është torë në trajneri që ta pi kresën, ta fusin në moto, a i shpejt ose në punë. Mendoj që duhet pritur. Presor, para tre ditësh. Kam me kota preska 4 muaj. Presor, a të po them pra. Presor, zbeta ju për 4 muaj. Ju thoni, presor, para tre ditësh, po Bogdani Bleu Ferran Hasanin, Bubën, nga Maqedonia, dhe Ilir Dajan, se që trajner, nuk e fute. Dhe atre u pagun gjithë do lekë për të lojtarë. Dhe aji pa, nuk e fuste. Po të them. Po të thoni ta fusi. Unë të që e fut me atë, se ka fut të tajnë vetë. Mendimi im. Nuk e kuptove. Dhe zëtë luj. Tani, se kuptove që të thash. Në moment që bëhet një bledje, nuk e bën vetëm presidenti, se unë di që është një managjim i tërë në ekip. Dhe kur ky staf, managjus, të ka sjell të lojtare, ka menduar. Por, është një që, kur trajneri të sjell lojtarë, që a i si do, trajneri ka për shtypin e vetë, unë jam trajnerë, që ose se duha këtë lojtari nuk e duha lëta. Dhe si jam vetëm unë, se është vetëm aji. Êshtë Mourinho, është tjetëri. Qa, hapet diskutu rukë. Jo, shusht, botaj trajnerë. Logika e trajnerë. Që ose ti si jelë një lojtarë, që aji nuk e do, nuk futet. Po mirë, Koçijani, që ka si në vetë. Me më vjollin vetëm e rastin penaltis partizani. Jo, jo, të tabyll, tabyll të futet. Koçijani që ka si në vetë. Bëmë partizani? Do të të që partizani ka pas tre raste ideale. Do të pjusë ty, trajneri ka faj. Jo, se ka ta një faj, por... Po tre prasë, por të ka drejtë Sokoli, tre prasë, pas të faj. Shikoj, shikoj. Ja, bjaj, pashë, pashë, pukë. Atere, Sokol, mendimi im, këta mbande dhe arsivën, pse nuk i fuqën fillim të mbyllës neshen? Êshtë tjetër temë, kjo. Nuk të dua unë. S'mo të qëkoj unë, nuk qëkoj të. Bash, jash forme se ka qeni dërguar. Po si që jash forme dhe shqinë. Po bëjmë pak si jave Nastradinin, që i vodhën gomarin Nastradinit, dhe thanë, vete pate fajnë që e le gomarin pa lithur. Jo, takoj një qatar tjetër, dhe vete pate fajnë që e le gardi pa mbyllur. Ka në takë më të të patë nashu, po hajdu, i kishën e i fajnë. Po të duar ti, po të duar ti, pa meri, informacion, unë të luaj. E, nësë po ka drejtë, ka të demokatis, po plazin për mërita dhe Skënderbeu që këtu, po Skënderbeu. Po qasë këtër beot, është e trashtë të lutëm. Po se jo, po të amere dhe kasë të merishtë, po da njeri këmë por, ja njeri këmë por Skënderbeu. Shërëtësika administrim. Po pra. Ty për lojtar të rinjë që ka mosh me sotare 22.5. Ora, ai Biondi që mori penalti më përqeo që meta i Licho. Po, Licho, shumë. Dhe tre për stadiumin që e kishte 2500 tifoz dje. 3000 ca thonë. Që s'ka sa 3200. Do të thonë vërtet për një gjë. Po të shkosh menaxhimin. Çdo gjë në çdo ekip fillon te menaxhimi. Nuk diskutoj. Le të kesh leksa tuash. PSG-ja ka lek pa fund. Kur vjen puna, ashtu është. Dhe nuk po bën dot ekip. Korça, mua më ka pëlqyer që vjetë që pash me flamuntarin, që do t'ilte. Ishte një ekip me lojtarë të rinjë, premtus, dhe unë shikoj metodën e punës të tyre. Kjo është pra. Është një president, ka dhe disa manager të shkëllqyer, dhe një bashkëpunim me trajnerin. Nuk mund të marri se cili lojtarë dhe të zeli. Dhe trajnerit të rinjë të shikoj të jetë kukull. Kjo është Elbi. Por mua më përqen dhe jam dhe... Ne jo, Skënderbeu edhe Laçi 23 vjeçare. Po, të dy këto ekipe kanë nga ishte 2 vjeçë. Dhe Korça para dënimit gjunahet e veta do t'i laj. Ma ato do i po i lanë ajo. Para. Shko gjunahet e veta se nuk kanë. Po kanë gjunahet e mia. Po gjunahet e klubit të futbollit shqiptar janë ato në farë mënyrë. Jo, jo, un po flas për tjetër temë, nuk është tema ime kjo. Un them, po të vashre ekipi Skënderbeu të shej vetëm ekip që ka menaxhuar më shumë lojtarë në shqidje. A, po, dhe kjo është e bukur interesant është. Kjo është kryesore. Kjo është ndërmarrja. Kjo është ndërmarrja. Që dalë shqiptim, futbol në sotë. Kur ishte lartë. Atere, bëjmë i gjë, bëjmë i pakt. Gjuse, o Manush. Mario, një sekundë. Këtë më kërë të gjë. Nuk është njësoj kur ti e zëvëndësu dhe nuk e njësë nga kur e informacion. Ta që ti kur je, kur shef, që para te për duan diku që nuk e merita informacionin, je lojtarë, vëllai, ka ego. Ore tani, të jap një përgjigje, trajneri është i vetmi që rrezikon nëse u mbet më. S'do ai të fus lojtarë më të mirë. Këshillat e Lesja Bamit, pastaj shkojmë ke Moviola e Jeminit. Lora me dorë dhe avokat, dua tre çështje të forta sotu. Jemi në gjyq para popullit.
Tani unë jasem gjithmonë që nuk besoj se jam e vetnja që duat bëj blerje, por pa përdorur parat e mija aktuale. I dorën si gjepse fut kur, kjo është e vërtet e ka kuptu dhe Jute Kredit. Tani vazhdo. Kështu që të gjithve neve na vjen në mundësi Jute Kredit të marim kredit deri në 500.000 lek. Me tonë mund shijojm çdo produkt dhe shërbim pa prekur financat tona aktuale, kështu që shkarkoj edhe ti aplikacionin MyJuter dhe merr paratë që të nevojiten sa hapen mbyllësit me MyJuter. Gjithçka është e zgjidhur, apo jo? Me moviolat e... Të shëmir direkt penaltin e Skënderbeut. Po, Alesja. Po, Lorenz. Se sërë më drejtojët... Vazhdojmë me rastin tjetër. Kemi disa raste këtu, Alesja pak më majtë asë lutë. Është një rast si pretendon në Partizani për penalti, por nuk mendoj që është, se topi bje në gjoks, edhe pse, edhe sikur, se aje është në rëshqitje si, për dora është në tokë, edhe sikur po them ti bje në dorë, prapë, nuk do ishte penalti, kështu që nuk ka... Stoka po pati replik direkt. Kemi dy standarte, se ku toka në tokë, dora në tokë, sështë dora në tokë, se aji po bje në tokë. Aji po bje, pra, aji nuk mund të... Pa i pengon, se nëse mund aty më pengon për sënu golin, në qofë se ti... Në qofë se ti shtriesh... Në qofë se... Pa jo është gjokë, po ja them. O gjë tjetër, kjo është shumë... Në qofë se ti shtriesh... Po dorën, kjo e përdorën si pas qepi, dorën... Si ka rënë në dorën, ka rënë trupë... Po, kje pa gjë tjetër, kjo, dakor... Kishive se më s'ka në dorën aty dhe se kuptoj... Jo, nuk ka problem... Në qofë se... Po përsojnë të dorën në tokë, e përdorën si pas qepi, ta... Arbitrat, kjo më mjenë... Do më të gjosh, po s'do më të gjosh. Në qofë se shtriesh sparkat, nuk mund të shtriesh me duar të mbledhura në gjoks. Do shtriesh simetrikisht me trupin. Po pra, ku dimash duart, ke drejt si do bish, ka drejt. Tani, tash shpjegoj dhe, në qofë se do të shtrije mu sparkat, ku ta provoj, se jam gati. Që i ranë gjoks, po dhe përsekur të kisha ranë dorë, atë mos e këtuj të kisha ranë dorë. Po pra? Sepse një rregullore është. Pa. Për të tjera është penalti kur shtrihet dhe i bien dorë, sepse ka dorë. Po jo, varet, nëse dora është në pozicion, po jo. Ai është duke bën dorë nuk është penalti. Mos e thuaj këtë, sepse kemi parë lëndë situatë. Ju më them prapë. Edhe në futboll evropian dhe futbollin tonë. Po varet cili pozicion ka qenë dorë. Dora është zgjatur. Po pra, është zgjatur. Ai drejtë në 8 metra. Është zgjatur jo në tokë, është zgjatur lart. Është zgjatur që pengon pasor. Pra që pengon drejtimin e. Sigur nuk e ka prekur. Gzimi do të thotë që po të ishte në dorë mund të ishte penalti kjo. Po sigurisht. Po them që edhe po të ishte në tokë, në dorë ti binde prapë se është penalti. Kështu që ishte tokë, dora ishte këtu. Jo, jashtë dora në tokë, në tokë, jo kjo dorë, s'po them këtë tjetrën. Jo, këtë kur dora është një trup. Po, sa jesë... Jo, po thejnë bërdo në apër. A, jo, tjetra po këtu, gëzim. Kjo është tjetër historike. Kartoni, këtu në e shpiko pak? Këtu të kartoni, unë nuk mendoj që është karton kjo, sepse aji asë nuk e shikon fare lojtarin që i vjen nga mbrapa, është në vrapim e sipër, duart lëvizin, normal që aji e ka kapur me plan, po nuk është... Ma dje, me që me sole këtu, Manush, kam edhe një këshil për arbitrat, se i kam djekur me vëmendje që japi shumë kartona. Nuk mund t'japësh kartona në një ndeshje si kjo 7-8 kartona të verdhë. Kam parë një ndeshje Tirana Skënderbeu këtu 9 kartona të verdhë. Ndeshja ishte gjumë. Domethënë se mos jep më asnjë karton, nuk kishte asnjë problem. Po pra, çuditshme. Sepse duhet të kuptojë një diçka arbitër, kartoni i verdhë nuk e ndihmon lojën, e pengon. Ka për dy gabime me këto. E para që ka dhënë karton të verdhë kot dhe e dyta kanë ndërprer. Po kanë ndërprer një aksion premtues, po. Aksionin. Kjo se është fare fallë, sepse duhet parë. E ty tash me keqe se parë. Po, pa tjetë, duhet parë, që e akolli e shikon nga i tjetër këndë vështrim. Duhet parë, a ka të në qëllima e të, a i s'ka farë, a i për duke po vrapon. A i se ka preku. E ka preku pa të tjetër. Vazhdojnë të... Nuk është me talash. Me të cikur. Kjo është një rast tjetër që pretendon Partizani, po duket që edhe këtu topi e ka kapur në fytyrë në fillim, kam një dyshim që mund të ketë kapur dhe të plemba, e dorës, në qofë se, jo është jashtë zonë, ja po shife, në qofë se ka kapur, shive ka kombët, shife, po është jashtë, po jashtë, po si jashtë, jepe, përsërite, shife, ure është jashtë, po si jashtë, shife, jepe dhe jepe, jepe, shife, si që i ka, jashtë, a i ka dreqë, që u është dhja, që u është komba, ure, shiko kam për bështetë se njërë, shife, ja u është, Po jo më merret kam më bështetë si kujë mësuar. Kush merret këmba? Jo më kujë. Mrena, shu kujë. Ja u kujë. Kjo. Kurdo. Ora kush shuhet këmbë bështetë? Kush shuhet këmbë bështetë? Kam bëj majt. Shikoj ku ke jashtë zonë. Ku ke jashtë zonë më kem vi. Se është tjetër bështetë. Jashtë zonë. Jo se ka nair atë tjetër, ka nair. Është falso, është kom falso. Është falso, është kom falso. Kjo po të zer, edhe kur plam, kjo duhet të jetë pash fall jashtë zonë, kështu që kemi momente penaltisë. Nëse di fytyra dhe dorë, atë më vjen se e fare fallet. Fare. Jo, fall duhet ta jetë jashtë zonë. Po të shëmë në zonë? Penaltia. Penaltia se ka historike penaltia. Kjo është penaltia e Skënderbeut që arbitri nuk e ka dhënë penaltia, ka ndihmuar VAR-i, mendoj ka gabuar këtu, duhet ta jepte penalti vet.
Për çfarë futën lojtarin? Për çfarë futën? Ai futën për penalti. Është penalti. Po ju thimon, i çon mbroj skandal. Alesia Foale. E pa mësuar. Po çileta që thonë çikat. Po Alesia Foale është penalti e pastër që në çonse. Është lista, shife. Çfarë ata? Nuk e di. Nuk e di. Atencione. Ajo është la verësia. Dhe prit. Ktu nëse Agrika ka buarse, nëse do i pse liçës karton, ka qenë atoni dytë për ta dhënë karton të kushma nëse këtu. Përse ti jepte për simulim? Nëse do i jepte për ta. Çfarë thua më? Çfarë thua më? Është penalti kjo. Po ja ka dhënë mos e ka dhënë karton, po si dha karton. Po jo më i ka dhënë një lojtar. Atëherë, më fal, më fal një sekondë. Dha kartonin nuk i dha. Edhe i diçka tjetër, edhe. U duk sepse karton çik lutem. Është edhe i diçka që prap arbitrat e duhet ta korrigjojnë. Nëse ti ka pengu. Nuk e jep penalti këtu. Pret varin, duhet të presësh dhe situatën njërë, sepse në momentet të caktuara, që se jep, ky lojtar dhe mund të protestoj. Ti duhet të presësh momentin. Nuk i ka dhënë këtu të verdhë, për simulika, i ka dhënë një lojtar tjetër të Skënderbeut për protest, dhe kartoni i verdhë i ngel për protestat. Ndërkoj që ai ka drejt. E kupton logikën, sepse është penalti e mohuar. Dhe i ngel kartoni, duhet t'ja heqë atë kartonin pastaj. Duhet të pres pak arbitrin. Unë mendoj që për këto raste duhet bërë siç është bërë në Itali, që të publikojnë edhe bisedat që bëjnë në VAR. Po kanë filluar po i publikojnë të gjithandaj, nuk ka asnjë. Atyre po ti publikojnë më shumë VAR kemi ke bota sot se ke Shqipëria. Ke raste të tjera këtu? Jo, kaq. Atëre, hajde vendosim një rregull tri. Me çka jo, koha... ishte edhe një rast në fupa, nuk edhe, i ndryrën ai sot se e parkaton të kuq. Me çka ke parë? E ka futur me pak. E kemi po. Po e kemi, mund ta japë për rast, ata gjykojnë vetë. Nuk e kemi më atë se nuk e konsideron shumë të si ishte kartoni i kuq. Ai është kartoni i kuq për mua direkt. Ai ka ikë kamaletarit sotës po ta javësh. I për ty kartoni i kuq nuk është se ka. Atë jam sa sot ka pasur se sot është dita më e sopër. Dinamo barazoi me Vllazdin. Kuksi fitoi me Erzenin. Tirana luan nesër me Laçin për të plotësuar javën dhe me që ju dham shumë futboll, Ajaxet flesh tek lojat me dorë. Lojat me dorë që bëndohë shpetë shpet? Në basketbol u zhvilluan ndeshjet për kupën e federatës, ku fitoj flamurtari tek femrat me partizanin vetëm me 2 pik, në sekondat e fundit, ndërsa Beslidhja arriti fitore të thellë kundër Tiranës, dhe u shpallën fituesit. Si pritet ky edicion, këtë vit si pritet gjërat lart me dorë? Është me risi, duke qenë se ka ndryshuar rregullat, është bërë vetëm një ligë vetme, që do thotë të gjitha ekipet do të marrin pjesë vetëm në një në superiore. Plus pjesës edhe rregulli tjetër që do të ketë vetëm 3 lojtarë të huaj që mund të aktivizohen parket në të njëjtin minutazh dhe kjo besoj që do të sjellë një motivim më të madh edhe të elementit vendas sigurisht. Edhe për të rritur cilësinë, edhe besimin e trajnerëve kundër lojtarëve. E kemi regjit... dhe voleybollin më manush, se ti e di që unë aty e kam merakun. Janë zhvilluar ndeshjet e javës 3 që kanë përfunduar, do zhvillohet java e 4, ka startuar dhe java e parë e kategorisë parë në voleyboll për femrat. Edhe goxha ndeshje interesante. Dhe në kajet për te futbollit, dua një super dorëtrokitje për 13 vjeçaren Kler Çaku. Kampion Europës në shah. Në shah. Që ku dihet bota e Europës në pak studio. Javi një tufë ngule se ato që dinë ne si bëjnë këtyre kampionë shqiptar. Ne sot kemi një Partizan. Nëse nuk e dini, besoj që te kompleksi Partizani do i shtohen shumë shpejt tre fusha të reja kompleksit Partizani, që të gjithë fëmijët e Partizanit e Akademisë Partizan do sërviten atje dhe çdo lojtar, çdo fëmijë që dëshiron që të bëj të ketë armë do vite Partizani te klubi Partizanit. Lajm shumë. Dhe është do dajë investimi presidentit për klubin. Atëre më që përmendë stadiumin së gol kushta, hapje çik stadiumin ta shohi se çfarë po ndodh në Vlorë. Po më mos harrojmë edhe futbollin e femrave që nisën javën e parë ku Vllaznia u ftoi drejt Partizanit. Po, ky që ka rezultat. Megjithatë, duhet përmendur sepse nuk duhet neglizhuar edhe futbolli i femrave pavarësisht se nuk ka një vëmendje të veçantë. Ke detyrat tua një herë në muaj. Lojrat me dorë të futbollit femrave është detyra jote. Sokol, thej nga kamera, lutem. E kemi këtu çik regjisorin i dashur Ilir Muhameda, një dorëtrokitje. Sepse ai dje ka nisur Portokallin që ka qenë një super sezon. Ky është projekti i stadiumit të Rit Flamurtarit. Po kullat ku janë? Që është i mirë atuar. Atëre kushta. Që është shpjegojmë nga ty gjëra. Ja. Njerëzit të merren gjithmonë kur kota është pak poshtë. Shikojnë gjithmonë atë pjesën poshtë. Se vetëm pallatet po shohim, ja fillon. Po dëgjoj një sekondë po. Shikojnë pjesën bosh, e para to të nisim. Ajo ka qenë një risi për Vlorën, dhe ajo quhet një qendër multifunksionale. Unë që më lorita, tek që Malstafa, në mbrapa ka qenë hoteli. Aneksi. Hoteli, se flenë hotel 9 muaj atje, lera aneksin.
sot ajo zonë është bërë një perlë. Qartë. Një stadium, shumë vetë asetonin. Unë jam pro zhvillimit asaj zone, është një zonë, po thojse mbrapa, kënetore. Dhe ka qenë insistimi i kryeministrit, i presidentit që unë... Kjo është kur stadiumi aktual, ta saksoj? Janë, është aktual, është dhe mbrapa. Po pra, aktuali dhe fusha mbrapa, okej. Jo, ajo është... Urbanizohet gjithë zona? Ajo është një qendër multifunksionale, është palati sportit, që të rinovohet, është stadiumi, është aneksi, është një hotel për ekipet kombëtare, është dhe pishina e arruar. Ajo është një zonë e arruar. Dhe sot, ajo partije, në këshilë bashkëjak, ajo mori vlerë ndërtimore, ajo si zonë, dhe i aprugën ati projektit. Në qovë se ne diskutojmë, qikojmë ato thjesht, ato tre kullat, se një kull është, asje nuk është diskutuar pëse është një kull, po diskutojmë pëse do bëjnë tre. Ato që janë palatet ato, dhe janë kulla që do bëjnë? Palat. Ato do shtojnë tre që të ketë një ekuilibër me ato tjetër. Që mos jetë vetëm një se gjanë keqë, po do bëjnë katër që t'je njësoj. Kjo është thelbi. Manush. E këtë gjago ditje Vlora, Manush. Me port, jate, shpo, me aeroport. Kush? Kjo që kemi ka Ira Albania në gjanë keqë, me ishte më bukur, po t'kishte katër është dhe cërë. Manush, ishte më interesant. O, Manush, ajo është mirë, ishte më i mirë në Balkan. Jo, nuk ka lidhje njëra me tjetërën. Ajo konkretisht e ka është një palat. Êshtë njëri pra është? Êshtë njëri. Dhe asiri se ka testuar pëse është një, po do bëhe dhe tre. Do bëhe dhe tre. Tani, kjo është njërisi, po unë do kaloj në i pjesë tjetër. Vlora ka mangësi të theksuara atë që tha tani për fusha. Dhe prap kryetari bashkisë, sot që është një djalë, me sa po kuptoj unë, sportin e do dhe po e ndimon. Dhe ishte direkt në fazën e ti të parë. A i nga ka dhënë fjallën për një akademi. Akademia do qëhet, akademia kursa, por aty do ketë fusha futboli. Pasi Vlora ka maksit të theksuar, jemi në tratativa për një pjesë toke, që është me plera, ato pastore dhe sezon, me ndimën e presidentit të federatës, të kryeministit dhe të kryetarit bashkisë, do përhet një qëndër tjetër, multifunksionale për prezineri. Kjo është të rëndësishme dhe? Po sa spektator do jetë? Të goca. Do filloj, Vlora nuk ka futbol për femra. Ne do angashojmë dhe femrat të fillojnë. Mos të bëjnë stërvidjen fjerë. O ti e qik e sporti i bashkis, i e rapi e këshin bashkak. Jo, unë jam antar këshin. I këshin bashkak, super. O Manush, vetëm e gjithë do të thëmë. Se arë që dalim projekte stadiumesh, kur s'kishim stadiume, kishim ekipe. Tani që kemi stadiume, s'kemi ekipe. Kështë për të stadiume. Në kërkojmë, do në avin, nuk e nuk e stadiume. Këte e stadiume andeja, më bëjt nga stadiume. Jo, ku ka, mbyllet stadiume i Blaznis. Po mi më mbyllet që mbyllet. Tani, këte ja, mbyllet stadiume i Blaznis. Po puna është, bënë terene, bënë një terene. Mbyllur e la terene, bënë një terene. Bënë një shkoke stadiume. Jemi, do të se këtu na polemik dhe s'kemi ko. Sokol, kështë i projekt që ja vlet. Po me që ja, unë të fola për dy projekte të më dha. Në që se, unë i bashkëshitem, në që se mund të përsh një shpje luksi, dhe je pa bukë, më mirë mos bëja të shpje. E sakt, do të duhet dhe fushat. Fushat, sot kemi vetëm një fush të pjulli sotës. Unë diskutoj të në ka dhenë fjallën presidenti në përmjet donacioneve të UEFA-s dhe është një gjë shumë e bukur për ta zhvilluar të gjë. Oke, pjesë e tretë, do kemi me futbol dhe botës pjesë e tretës kemi kohë. E presidentin që keni, e keni zgjidur? Këtë president. E presidentin që keni, aktual? Po që lidhje ka president? Po sepse sigur imbaroj. Po s'kemi president. S'keni fare? A është administrator. Po a është? Administrator, pra, administrator. Po si administrator. Do t'i sarojmë njërë tjetër këto qështje se problemet nuk kanë. Me administratorin. Se së është dita e flamurtarit e halë, është dita e qefë. Ja këthej, përgjigje. Jo, mësë është pa, s'ka administrator se i kanë baruar mandatit. Më fal, jetë qikë me vones. Ne para një muaj e kaluam fëshirë bashkëjak. Edhe një vit administrimin e flamurtarit. Sinani është për të falendëruar për fondet që ka dhënë për flamurtarin. Nuk them që ka për punë në ekipi, por unë them presidenti ka dhënë fondet e tërë. Ka investuar si dhe qënë. Pa tjetër. Ja ku e ke dhe gocën e futbolit e ekipit, që që e bydhim të pjesë, pjesën e tretë, me futbolin e botës, po me skandalin më të madhë korupcionit që ndodhë futbolin botëror, ka ardhë avokati këtu. Qa rezikon Barcelona avokat? Pa e të reklam? Burg. Deri ku e rezikon? Deri të Burgo.
Deri ke Burgu. Po, deri te Burgu. Burgu zet, pas pak, këtu, Burgu për Barcelona. Pjesa e tretë momenti është i këshillave të OTP-s, na i sjell Alesia Bami. Patjetër. Dhe në fakt është pak ora e vonë dhe gjithë ne kam përshtypjen që do donim të ishim në atë divanin ton, rehat, e kush nuk do donte në fakt kishte shtëpinë që ka ndërruar gjithmonë. E keni dëgjuar kredin për shtëpinë nga OTP Bank Albania me normë fikse interesi 1.9% për një vit. Por nuk mbaron këtu, ka edhe një dhuratë në fund, një dhuratë për shtëpinë e re, por kjo do të mbetet ende surprizë. Me OTP-n, në momentin që aplikon, mbaron punë shpejt e shpejt. OTP Bank Albania, ti ke lindur për gjërat më dha, sepse OTP Bank Albania është gjithmonë cilja duhet. Mirë. Kronika Europiane, ranë sy, historia e varit të kjive puni direkt jemi në shpejt e shpejt. Në fakt, ka plasur një skandal shumë i madh në Angli me pjesën e varit, sepse tani s'po e beson me njëri varin. Edhe pse edhe vjetë, edhe Guardiola ka pasur ankesat më dha, Klopi, po kemi rastin konkret këtu. Dhe gjithë diskutimi që është hapur sot ka qenë që si janë marrë vesh arbitri varet me arbitrin e fushës. Do më thanë, komunikimi ishte e tilë që arbitri varet... Më keqa koma. Më keqa koma. Arbitri varet i thot që vazhdo lojen, do më thanë, ndiq vendimi që ke marrë. Po. Por këtu tani akuzojnë arbitrin kryesor, për mendimin tim nuk ka fare arbitri kryesor te pozicioni jashtë loje. Sepse ajo jepet milimetrikisht tani e jep për sistemi. Ja, ku e ki? Dhe kjo, plusi... A i e pa, dhe ta vazhdo lojën. Kër e pa që i tha, offside. Se së nërri prava që të shiko, për një vëngat bimë. A i e këtu e se tha kërë në analizën teknikët e kësaj, po ti shiko, që anë ka ndonë mrapa? Gabim njërzorë, thot. Po, gabim njërzorë. Dhe ju kërkojnë falje. Ku kërkosh falje ti? Po që anë kërkosh falje? Që du të dënosh arbitrat, du të dënosh këtë fajtore. Se që ka kështu kjo punë, që a i nuk ju këthe ke mëra pështinë dhe qërë që e sot për mëra pështinë. Sot vendimi u mërë që arbitrat janë pezulluar, këzim, arbitrat janë pezulluar të atëvarë. Kjo ndeshe duhet anullu, Lenci, sepse ka një vendim kapital që është gabuar, ka ndiku direkt rezultat. Atere që e mëra pështineshen? E di u që këta kanë qënë arabi, kanë uthuar 6 metor, i kanë shiuar, dëgjose arbitrimi futët dhe ke arabia për dhe në arbitrim. Unë e thashtë e pasoja. 3.000 sili për neshen, po e gjova se ishen makit. Dhe kur kanë ardhë këtu kanë qenë të strapacuar dhe kanë u për qëndrimin. Shifë që pasoja. Pata tjero që thanë gabim një zorë në falë, në ishën arabia? Ore, unë jam e ty, do të anullu kjo neshen, jam dakord me ty. Jamë se është unë sistemi këtu për neshe, është unë varë. Edi, kë gabim nuk ndodhë në futbol, sidomos kë loj. Sepse për penaltin, penaltia është një rast subjektiv. Për mua është për Colin Sarr. Kurse këtu nuk kep se gabon, këtu ta jep në kronë. Ma dje, në Angli, edhe në Champions League, e jep lartë në televizor, grafikën. Këtu që s'ke e jep në stadion. Avokat, cilë është qështja më e madhe që duhet presim? Dhe përthën ke Barcelona ose edhe në qështje tjetër që janë thapur? Po thuaj për me që ishim edhe të varë, se njerëzit a edhin fajnë varë dhe këte andi. Mos do shta duhet a shofim në planin në gjërë, që varë e ka përmirësuar situatën kërësuar me kur nuk eksistonte, apo ka regulluar. A është vedhe një ndeshe që ka polemika, për naj po japim... Ka halë shumë, ka i kosa ka varë, a i falit këtë gabim? Qikur lini diri sot, kësho bëhet? Unë jam pionieri... Qëtë të që lini diri sot, falit këtë gabim të kërënit? Unë jam pionieri teknologjisë dhe mendoj që mas 10 vjetësh ka për të bërë teknologjia mërkullirës do nëziri fare jashtë lojë gabimi njërëzorë. Ja nuk e ke një nga mërkullirës do të gjithë përveç për altinë se ka duhet gabimi njërëzorë. Futbolli e dojë që gabimi njërëzorë. Barcelona, shpet Barcelona sepse një gjarë i rëndë. Ka filluar në tinge penalin dhe i Barcelonës e drejtuësve të saj, për një rast... Janë zyrtarizuar? Janë zyrtarizuar, ka zyrtarizuar gjykatat kompetente për një rast korupcioni, që doli që ka 17 vjetë që vazhdon, dhe zëvëndës presidenti organizatës arbitrave në Federatën Spanjolë të futbolit, që është pjesë e federatës, ka marë vetë, ose dhe në përmjet djallit e ti, shumë për 7.5 milion euro, nga disa kompanije... Pra se kosht të një janë zyrtare dhe janë të vërtetuar. Nga disa kompanije që janë të lidhë me Barcelona, pra jo vetë Barcelona Football Club ka dhënë këto shumë parash, por ka dalë nga hetimet shteruse që tashme është zyrtarizuar akuza. Pse është pak më riskozës e sa skandali që të gjojmë herë pasere? Sepse në Spajnë, ky zëvëndës president që është zyrtari lartë buktin të ligjit, dhe personat që kanë kryer, përfshirë edhe këtë zyrtarin e lartë, personat që do akuzohen për korupcion, do akuzohen dhe do rizikojnë edhe burgun. Pra pritet shirime deri në ekstrem. A je ka dhenë përgjigjen se a je ka justifikuar si pagesë... Po, aty është bugëra e hetimeve, se për t'i justifikuar ka marifet e plot me kompani offshore. Ata ziroj qik, atë tematikën, po të vëshre të gjithë ekipet që doni të kryoni një ligë,
Po godite. Po godite. E vërtet. E Juventus si dhe. Dakord, dakord, dakord. Do ta shikojmë çik. Më qer. E sakt fare kjo që thotë po të. Dakord, edhe Juventus. Po ti hapës letra gjithë aty shkojnë. Po, se ky problem. Të gjithë rrugët. Ka qen. Un them kur të kuadrat, po të kuadrat ta kenë. Sokol kushta hodhi shashkën e dur. Quhet Jamil Jamal. Ore, a është Jamil Jamali bie tjetë? Apo jo? Se u tosh, 16 vjeç, disa ka klauzolën. Më thuj një shifër, më thuj një shifër. Këta që thot Koli, 1 miliard euro klauzolë. Më falë, këta që thot Koli, është turp i UEFA-s, turp i UEFA-s, që po komandojnë Arabët. Turp i futbolit evropian, që komandojnë Arabët. Qar mesajet ke marrë të forta dhe një shpet? Hap mesajet për këtë ke marrë? Pashti, shiko. Tanë stoka mesajet. Javë në fundit dhe bëjnë një debat shumë i madhë për Matondën dhe dalë Parizanit. Sigur të Parizani u kesh trajtua e dërci vërci. Do të them njëre mirë edhe në emër të këtu e Parizani, që të Parizani nuk ka racizëm, nuk eksiston fare. Mesajet që më vjen për Qiljetën. Do që se me zje kemi. Nga futbolist e Parizanit. Qa thonë? 5 letarët afrikanë që janë të Parizani, që të cilët janë Sambebe, Maget, Da Silva, Bisuka dhe Mba. Me kënga këta të mutante, do dojë të dëshkërojë të ajet Dark Qiljeta. Ajo, do të gjithë i Qiljeta? Po, që në Da Silva? Ajo, si ke foto të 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 Po pra, po jo kundër racizmit, ja shih. Po është kjo? Po po, do të thotë. Ja një fotografi të mbas për kuptuar se çka ka këtu vetë. Ke zgjedhur, kështu që. Po. O manush nga një për çdo ditë, një ditë janë pas mblidhen çuna, ti ditë ja le pushim, dhe shërbejnë. Ajo di vet, ajo zgjedh vetë mban dhe shmrekut. Doktor, kush e meriton situatën hollywoodiane nga ne? Ajo këtu gjithë. E. Për vetë manushit. Jo, të është ti e ke radhën të visha tjere, të më thëmë, në parë. Lëmë se unë kam adhe tjera. Unë e më, adhe tjera këllë avaj, sheftu që dur me ongër gjithë. Napoli Real Madrid Champions League, parashikimin e bon doktori dhe vetëm doktori. Dhe Borussia Milan, Dortmundi Milan. Unë si të vësë Gjermani, aty është ja anoj më shumë tek Borussia, por që të jetë shumë më vështirë, ndërsa atje nuk e di pse ndjej Real Madrid që është favoritë. Në fundat e të është Napoli. Doktor, falemderi që sot kene të presim bas kontare si që kemi lërën për këtu. Sokol. Të dhime shumë nësi. Mendoj gjithi, Manush, mendoj që në bas të të emisioni, Federata do vëjë dorën në zemër, do reflektoj edhe besoj që gjithve të nabin nga i bilet për në që e me qëkin. I da një mos të futurin gjithve. Ta marja i që i ta konë. Por, po, ta marja i pare. E ti si apo jo. Që në konë në mërën, ka qëtë sa që vijesh në rjesht, edhe unë edhe. Ky ta marja dhe ka marë për gjithve. Jo, pa ne i thashu, ta e mendojnë që është legend të ne. Sokol, për qafime, falenderit, suksese. Avokat që të shtu, ka jetë për te javë të mbarë. Këtu kemi Qiljetën e cile zhjë Mirë, duke ju falenderuar gjithve, do të qemi sërish të në arshme, natë e mirë. Tamam, drejtoresh, ka drejta e se drejtoreshe.